Bashkia e Tiranës do të ofrojë për të rinjtë një mënyrë edukimi profesionale ndryshe nga ajo që ofrohet sot në vendin tonë, me liberalizimin e universiteteve, ku është ngritur një cikël universitari korruptuar. Kështu është shprehur kreu i Bashkisë së Tiranës Edi Rama në prezantimin e projektit fuqizimit të rinjve nëpërmjet zhvillimit të komunitetit, qëllimit të cilit është krimi i hapësirave të punësimit nëpërmjet formimit profesional. Gjithmonë e më thellë e ndjejnë se sa artificiale dhe se sa pat ardhme është rruga e një sistemi shkollor që përfundon me një cikël universitar tërësisht të korruptuar dhe tërësisht të pathemend. Rama u shpreh se me këtë projekt synohet të sfidohet një prej armiqve më të mëdhenj sot, siç është varfëria. Ky është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo sepse duhet thënë si për çdo projekt që është i rëndësishëm, por sepse synon të sfidoj një prej armiqve më të mëdhenj, më të rrezikshëm dhe më të fortë që ka shoqëria jonë, që është papunësia. Në prezantimin e këtij projekti ishte e pranishme dhe drejtoresha e Bankës Botërore për Shqipërinë, Ksenia Lvovski. Ajo shpreh se ky projekt do t'i japë të rinjve hapësira punësimi. It addresses one of the most critical social issues. Ky projekt trajton një nga çështjet sociale më kritike me të cilat po përballet Shqipëria. Ndihma duhet t'i jepet rinisë me qëllim që ajo të ndihmojë në radhë të parë vetveten. Bashkia e Tiranës në bashkëpunim atë të Durrësit ka ndërmarrë këtë projekt për reduktimin e varfërisë dhe përjashtimit social, objekti të cilit do të jenë të rinë në vështirësi ekonomike dhe ata me probleme sociale. Projekti financohet nga qeveria japoneze me ndihmën e Bankës Botërore. Rreth 1700 të rinë do të përfitojnë nga zbatimi i këtij projekti, që do të zbatohet nga qendra kombëtare për studime sociale dhe do të zhvillohet për një periudhë 3-vjeçare nga viti 2010 deri në vitin 2013.